Janë grup të cilët po thuaj se në çdo dashëm që marrin pjesë e kalin atmosferën. E kanë fjalën për pro band të cilët vinë sonte në privé për të na treguar më shumë detaje se si bëhet një dashëm kur prezent janë ata. I ndjekim bashkë storinë në vazhdim. Janë ata të cilët për ditë po krijojnë standarde të reja në evenimentet e dasmave shqiptare. Pro band në krye me Monin evoluan atë shpejt sa që arritën të zënë një vend rëndësishëm sidomos në festat familjare. Angazhimi i tepërt nëpër këto ahengje duke mos njohur sezon, janë arsyeja që kohën e fundit po e bën interesante veprimtarinë e tyre. E ku të krojmë na? Linë djollë në atë familje, fëmija e po. Ndërsa pjesa tjetër e estradës japin fund sezonit qysh në ditët e para të muajit shtator, pro band ende e kanë agjendën e ngjeshur me dasma e mbrëmje të ndryshme. Një dasmë e përfundum edhe një pesë i kemi, vetëm për të tur po flasë. Duke morë parasysh që na e bujmë edhe një sezon, është ajo si kur verës, po e bujmë një sezon, një mini sezon për qujune në Macedoni, ku i bujmë dasmat, Shqiptarët e Maqedonisë për arsye se ata punojnë verës me ëmbëltorët siç e dimi edhe nane për Kroacia, ne për, kështu që ata i bujnë dosma dimrit. Edhe festat i kemi të prononcuar me krejt, i kemi të mbyllur. E gjithë kjo punë sipas tyre arsyetohet me mënyrën se si funksionojnë. Risit si që janë kombinimi i veshës së monit, tonit, iles dhe ganës, fotografia selfie, pritja e qiftit, e të tjera të cilët i solën ata në për evenimente familjare, kanë filluar të praktikohen edhe nga kolegë të tyre. Fillimisht, moni ka provu vitë si ide me bo selfie, kur kënë trend me bo selfie, edhe të fillu të zgjeru atë selfie në të i thirë, qiftin e rinusën edhe dhëndrin, masnej, edhe ke dasmurë, se normal gjithë qift ka qef me i pos me një fotografi të gjithë mësafirët që i ka prezent në ndasin. Edhe masnej u bo si, shme thonë, tradicionale e probendit a e selfie, që ta shpeshojnë gjithë këm kanë marë dhe të tjertë bashmirë. Për veshje, kem kujdes të veçantë, sepse veshja lunë rol shumë të rëndësishëm në skenë. Kemi edhe një pjesë ku bëjmë sofër, veshme me tesha kumëtare, besoj që është shumë interesante. Ne e morim nusën edhe dhëndrën e bim, në dryshe më rënda. Nuk e bim si kur të atjirë. Dolim jashtë, pej o borrit, të bim nusën edhe dhëndrën i ka dole më rënda, të e po kret njerëzit me një muzikë të letë të mirë fillë shqip, të e po kret njerëzit nusën edhe dhëndrën, edhe të e detaju qësh është vesh, qësh po duken. Këto metoda të pro band, me gjas po pëlqehen njerëz zakonisht shumë nga dasmorët, të cilët po i shpërblejnë me bakshishe, e të holla në shuma goxha të majme. Ashtë e vërtet që pro bandi me një dasëm i ka marrë 20.000 euro veç bakshisht. Po nuk është që nuk është edhe vërtet, po kisha me thonë që aje nuk është milion, aje është bakshisht që nga ka dhonë njerëzit të nga dasht edhe të jo boqevi në tamon, aty një nga i ka marrë bakshisht. Po do të thotë që është 40.000. 30.000 është sigur. S'kisha me full për cifra, kisha milion letëmesi në ndërgjegjen aty njerëzve që na i kanë dhënë, edhe letëmi të ndërgjegjen tonë. Unë i falemderoj shumë njerëzit që na kanë dhënë bakshish, që na japin vazhdimisht, se vetëm bakshishi është sa që jepet prej shpirtit. E çmimin sa e keni pra? Çmimin, s'është edhe kjo shumë e rëndësishme? Kanë thonë që i keni 4.000. Që i ke lidhë sa në ti me 4.000, 40.000? E nëse jo 4.000, pra 3.500 në kontë? 3.600, 700, më varët për, më varët për njerëzve, kisha me thonë, qëmimin e kemë fix, po e thashe dhe marë që na dim me shku edhe në momente caktume edhe pa qëmi me që. Por, pse pro band është qëndruar në grupin muzikor më të kërkuar për ditët më të veçanta të një qifti apo një ahengu familjar? Dhe marët, pro bandi është ekipa e cila punon shumë halal. Asnjëherë nuk ka ndodhë një dasëm të bëjmë pauzë nga mbrana dasëmës, për jashtë të dorkës kërëhojt, ose të thujmë, okej, okay, a se fillojnë edhe pak. Jo, të na është gjdo sen, është shumë fejkës, është me minuta, është gjdo sen, edhe me thonë dritën ka ndodhë me një dasëm kur jenë vanu musafirët, në dasëm ju kanë vanu, ati zotit dasëmës ju kanë vanu musafirët, edhe në karonë e veç pak me këndu. Unë
po të thom sincerisht, me sinceritetin më të madh, unë i kam marrë ato pare, edhe kam diskutuar me shokët e mi, a i kem halal të pora nuk i kem, për arsye se çmimi mjaft i madh, e punë është bo pak, nuk ka qenë faji jonë, ka qenë faji i dasmurve që në vanu, dasma ka përfundu, dasmur ka norma vonë, ka përfundu erët, nuk kemi qenë na ata, po na jemi një shumë keqë që s'ke mujtë mi avon hokin të amën asoj dasme. Vitin e fundit, këti grupi muzikori është bashkuar edhe ka një meta bazi, si në për projekte, ashtu edhe mbrëmje, gjithë që po e bën një paket interesante. Gonja nuk është pjesë e probendit, Gonja është bashkëpunëtore e ngushtë e probendit. Për arsye se nuk kom dosht t'i shkri dy forcat me një forcë, se dhe Gonja është forcë në vete, kështu që kom dosht me qenë dy forca mrena një natës. Për shumë me qenë probendi, probend edhe Gonja. Për atë arsye, ne jemi dy forca për të gjithë ata që na dojmë në posë në dosma. Nuk jemi grup bashkë. Ndryshe probend, po përgadisin edhe dy projekte muzikore për të cilat vetëm se janë në proces të punës. Proband edhe këtë vit ka arritë të shënojë një numër të madh të ahengjeve, duke mbetë sërish një model për dasmat shqiptare. Madje ata, nga tani, kanë përmbyllur thuajse të gjitha datat për vitin e ardhshëm.